nëse mendimi për të vërtetën të erdhi nga brendia e qenjes sate, përse kërkon të vërtetën jashtë vetvetes? Ti mund të thuash se edhe dhimbja shfaqet brenda qenjes, por ilaçet për të shëruar i gjemi jashtë saj. Atëherë, më thuaj, mendja me të cilën ke mbërritur te ilaçi, është jashtë apo brenda teje? Ah, sa e tmerrshme është që duhet flasësh për gjërat që janë të kuptueshme vetvetiu. Një fjalë e vjetër sa bota thot se i laguri s'ka frik nga shiu. Pa frik do të flas deri në frymën e fundit për hir të pafundsis se jam lagur e tëra në rrugët e jetës nga shiu i dashuris. Deri sa si shalagu kret nga ky shi, trupi më digje nga zemërimi. Në vesh, me fjalët qëruese, më përshpëriste një mësuesimi, më thoshte. Nga një vërtet e vetme, të gjitha gënjeshtra tunden, qetësohu se edhe misa tuan të krijojnë mjaltë, por nuk munden. E vërteta afër nesh, e ne larg nga e vërteta. Kot që jetëshmi jeton afër burimit, nëse spi prej ti, vdes nga etja. Nuk mund ta njohësh të vërtetën prej krijesave, por krijesat prej së vërtetës. Nëse s'mund të ikësh nga hija jote, a mund të ikësh prej vetvetes? O krijesë me trup, me mendje, me shpirt, ç'është hija jote? A ekziston ajo një mendësisht, apo syt ti mashtron drita e kësaj bote? Dhe shikimin mbi veten tënde dhe shiko për te i shtat qeve. Ji kur e shtarë të dish, jo deri ku arrin rezja e diellit, po deri ku ajo sarin dot. Aty ku mbaron deti më i thellë dhe mali më i lartë, aty fillon thellësia dhe lartësia jote. Leco, deri sa të kuptosh se ti e vetë libri gjallë që ecën e ekzistencë. Me ecjen tënde dëshmo se dituria zburon nga librat, por librat nga dituria, se jeta nuk e mundësoj dashurin, por u mundësua nga dashuria, se dituria pa urtësi është si zjarri të cilin njeriu e ndez për ta djegur veten, se gënjeshtrat s'do të ekzistonin kur pa të vërtetën. Lexon në librin e jetës se ëmbëlsia e mëkatit shpejt mbaron dhe mbetet veç i thësia e ti që gjithë jetën t'hidhëron. Mëkatet janë si era e pakëndshme në një vend që në fillim s'të vjen e mirë, po që ndrova aty më gjatë, mësohesh dhe se ke vështirë. Sa herë lotove në jetë për ata që ishin largë, pa menduar pse lotët janë kaq afër syrit? Dhe sa po u përballe me këtë pikpyetje, u bëre kureshtar për përgjigjen. A mos do ta dish pse lotët janë ilaç për të shtiluar zemrat e pushtuara nga pikëllimi? E po, ilaçi nuk është për ta kuptuar, por dhimbje për të shëruar. Sa do larg të shkosh duke numëruar,
nuk do të arrish kur të pakufishmen. Një loj, sa do afër të më qëndrosh, nuk do të marrish as mua. Hiq dorë nga unë dhe ecë në rrugën time, se unë jam varë që i takoj një deti. Mund të më prekësh me dorë, por s'mund të më kapësh. Nëse do hidhu edhe ti në këtë det dhe bëhu valë, që afërsia dhe largësia të mbeten veç fjalë.